është pozicioni kryekuvendarit karşı sjelljeve të tilla. Përndryshe ne jemi duke vazhduar po urdhro shala. Do të thonë edhe pozicioni i zotit Zëvendës kryeministri nuk ka qenë i duhur. Nuk ka qenë i duhur. Nuk ka qenë i duhur, po leç aty, ajo opozita është po drejt me protestu, çapo shkon ti ashtu pesh ky. Okej, ora nuk do. Këtë e pa sot në politikë ose bajra se pas ke parë. Edhe me këty. Përndryshe jemi duke vazhduar, po, po, që po drejt për Arvenin analizën e tij që nga fillimi. Përndryshe jemi duke vazhduar pak në këtë rrjedhën speciale, emisionin kemi zgjatur pak edhe ora nacionale do të pasoj më njëherë pas mbylljes së këtij emisioni që është pas pak. Teksa natyrisht për hir të programit special, sot do të jemi pa prime time si emision në mbrëmje, sepse prime time kemi pasur gjatë gjithë ditës në transmetimin special me Naimin, me kolegun ton Naim Sadikun. Ka një kronikë që flet për një lloj një përplasjet fizike që kanë ndodhur gjatë viteve në Kosovë, në kuvendin e Kosovës, dhe do dua ta marr edhe nga një opinion nga mysafirët, po sa ta ndjekim këtë materialin numër 3, edhe më pastaj që ta rumbullakojmë edhe mbrëmjen e sot me në këtë politiko speciale. Zonja Musliu, ju lutem. Në anën tjetër të kufirit, fjalimi i kryeministrit Albin Kurti u ndërprej për pak minuta pas lagjes me ujë, teksa zëvendësi i tij e ministrat u ngritën për ta